jam e lumtur që i kam dy nipat FSK. Zemra kështu për më knaqët ka pisho. Është në gëzim i veçantë që me fjalë nuk shkruhet. Po dy plemu, nipi jem Bled Bujari. Edhe tjetrin nepe kam FSK, jam e lumtur që i kam dy nipat FSK. Rënoft i shala ushtria Kosovës, rënoft Kosova, me ekipin e vetë. Shumë e lumtur, shumë e lumtur. Jam e knasin që e kumë rri me bon FSK për ushtrinë e Kosovës. Faleminderit edhe për juve. Është djali. Është krenarie, emocionet më dhaja jenë. Ndjenje madhe është se këto e kanë sakrifikue brez prapës brezi, edhe është gëzimi madhe është, e vërtet është. Ja dedikaj familjarëve të mi mas shumëti, që në kone më të qenë dhe ndjenjë për mu mas shumëti, më kam përkro, gjitha aspekt, dhe kjo ndjenja ma e modhe që këmë përritu nërë. Ishte shumë e vështirë, sepse çdo ditë kena pas menën të familjarët, non stop, po me kalimin e kohës i na mësua dhe kena kalu. Mirë shumë, shumë mirë, shumë mirë, jo po fort mirë, edhe për Kosovë, edhe për Popov. Shumë faleminderit. Kena qenë në luftë, po. Tashtë edhe djoli, kjo është fort mirë është, edhe që e vazhdo, për shumë, ne kena vazhdu, po edhe djoli ta që e për vazhdo, është kjo është shumë mirë është. Ju kësha bo ljudje që këtë Kosovës, rinis, kusht mune, me hije, me igro, fysikës, me shku për pora, me ushtri me sene, me polici me sene. Shumë fanderit. Djali i djalit, jam shumë i gëzuar, te për i knazër, që djali jam me bënë këtë gjëst. Shumë i natë gëzuar. Shumë i natë. I natë knazën. Qështë i qërë mirë. Ashtu që si për herë. Ka ishë të në djalit? Djalit thash, vazhdoje që ta se shumë njëri je. Zemra kështu për më knaqët ka pisho. Jena gjerë këtu pepër. Trajnimi bazik nuk ka qenë është me vëtir, edhe kemi ditë se që nga për e të jemi pregadit si psikikisht edhe fizikisht edhe gjithë qka ka qenë regullë. Patlen, ndjenja? Ndjenja aport, kur ka morë të ka qenë ndjenja pa përshkrysh, me sim fillim, si ta që përfundaj trajnimin, është ndjenja që nuk më arru për të rjetë. Sot ka diplomu djali im me emnin Dardan, bardhë nga Gradica. Ashtë një ndjenë që absolut edhe tani kam emocione, ashtë e pa përshkruve, ashtë një gëzimi veçanë që me fjallë nuk shkruhet. Dashti Zoti që Kosova ta këtë ushtrinë e vetë dhe ishte një ndërë, jo veçanja, po dhe barë familjes që ta kemi një përfaqësues në ushtrinë e Kosovës. Me fëtëtë!